Gorilla mashkull më i vjetër në botë, 61 vjeçari i shuajtur Ozi është gjetur i ngordhur në kopshin zoologjik të Atlantës. Shkaku nuk dihet ende dhe zyrtarët e kopshit zoologjik janë ende në pritje të rezultateve, megjithëse ai u diagnostikua me COVID-19 shtatorin e kaluar. Simptomat e tij në atë kohë ishin të buta dhe që atëherë ai ishte shëruar prej tyre, por është e paqartë nëse virusi luajti një rol në ngordhjen e tij. Stafi veterinar raportoi se Ozi filloi të prijetonte një rënje të oreksit e indën e kaluar dhe ishte gjithnjë më e vështirë për ta detyruar atë të hante, sipas një njoftimi për shtyp nga kopshti zoologjik Atlanta. Gjatë 24 orëve që çuan në vdekjen e tij, ai shfaqet simptoma përkeqësuese, duke përfshirë ëndje të fytyrës, dobësi të përgjithshme dhe pamundësi për të ngrënë ose pirë. Ozi është gorilla më e vjetër në kopshin zoologjik Atlanta dhe gorilla e tretë më e vjetër në botë. Trashëgimia e tij përfshin gjithashtu fëmijë, nipër dhe mbesa dhe stërnipër që jetojnë në kopshte zoologjike të tjera të akredituara në Shtetet e Bashkuara dhe Kanada.